Ah. E kam dhe këtu. Kërkesa jote? Hmm? Kërkesa jote? Kërkesa ime? E, di lëre, mos, nuk e tregoj atë kërkesë. Okej. Është më mirë, mos ta dini. Unë muzikë më shumë. Është, jo. Okej. S'ka lidhje me muzikën. Unë Se s'po na kallzon? Edhe kur uh, udhtoj, për shembull që jam vetëm, se lëviz shumë nga që punoj me evente, me presysh prezantoj shumë evente nëpër qytete ndryshme edhe lëviz shumë me makinë. Nuk vë muzikë fare. E pse s'po na kallzon? Çfarë? Ja. Kërkesën? S'tregohet ajo. Pse ndikon në lojën tonë këtu mrena? Jo, nuk ndikon në lojë, po ju jap material, kështu që. U, shike ti shike. Hmm. Nuk tregohet ajo. A ke teze ti tonën? Çfarë? Tharëse, për flok? Jo. A po e marr pjesë, po. Klodi? Klodi? Kur e kena bo klipin prezantues për me i këtu mrena, që u kon pytja kërkesa jote për vllaun e madh, cila ka qenë? Asnjë. Asnjë kërkesa? Ti? Okej. Se ti çka ke kërku i bra? Muzik? Muzik? Po. A, okej. Ti? Të kon Jo, po unë e mendoj gjatë rrugës. Nëse jam, nëse është shkru me kënë këtu, do më thonë, unë e mendoj gjatë rrugëtimit. S'është diçka që mund të planifikoj pa hinkë. Çka? Çfarë Po unë nuk mbaj mend Aha, ta jo, të ma be, ken... nuk e kam fjalën as si Jo, jo, kërkesa unë specifike, s'mbaj po mend, kështu nuk kem si... pyetur çfarë kërkese ke. Jo, ka qenë. O? Po, po. S'e mbaj mend. Nëse kishe lyp diçka vllaut të madh, apo den. Unë e kom di që mu, kisha pas qef me pas ma shumë muzikë të mrena. Do më thonë, jo veç atë gjysëorëshën e parë të mëngjesit, Se por... bëj bë, nuk e ka Keni kalu, fiksuar. ma kanë shumë Ka muzikë ma fiksuar shumë. vetëm kur më tha atë Mamacita, si do e quaj vetëm Mamacita e thash me shaka. Mamacita. Edhe iqe iqe i thash se zha, a, tha filloj, edhe e kishin vënë në klip. Që unë e knus, Vide kam unë. Ë? knus. Edhe emoji. Sa Emoji kufira, po. sa kufira i ke Emoji. marrë ti? Sa kufira i ke marrë ti? Unë një të madhe edhe një të vogël. E pse s'ke marrë ma shumë? Po s'mora më shumë se kështu më thanë. A, okej. Jo, dim se po them se për shkak largësisë. Po. Alba i ka 5. Jo, unë i mora, Alba kam i marrë ka dhe i pesë. çantë shpine, po Alba i ka 5. tani unë lexova rregullat, unë jam njeri shumë i rregullt. Ju, po për shkak largësisë, po them. E kuptoj, po Se, që për shembull, përdesa une- nuk më shkoi mendja për të pyetur. Jo, më kanë pyetur, Po. më duket. Kam Se unë pyetur. për shembull, Jo, kam pyetur dhe më thanë, merr këto se pastaj të sjellin. po, Edhe prandaj. unë kam shtëpinë, Po me thënë drejtën tani po them, okay, po më sjellin, po ku do iki me pesë valija dola? Kush më let pesë valixhe pastaj? Duhet me i çu ca mrapsht edhe. unë e di ku kam shtëpinë. Ë, Prej te këtu ku Po jemi. ti e ke futi fishkëllim ta sjellin. Kojshik. Po. Ti je rahat. Po unë nga Tirana. Unë Po ja për se që- do më sjelli Për çfarë arsye Lady, thash? Lady dashuria. Të lutem kontrolloj mikrofonin. Do më sjelli veshje tjera. Po edhe- madhe që me mua. Po Se po qa, po ta që, qa dritën e kuqe. Mos ta Nuk. ka vle ujt. ujt. Hajde të këshyri në bateri. Që në kur Nëse unë problem me këtë mikrofon rraf s'kam. kam atë fustanin e kuq që nuk vesha në këtë prime, nga që na veshën ato, kështu që e kam atë për nesër. Kam, kam edhe një dy veshje tjera. Më duket. Hej, a po i bjen qëtu mikrofon? Ë, për shembull sa po foli, po është një azis që po lëviz. Ne, ajo është, ajo Do është. të thonë është në rregull apo? Ajo është në Po, rregull. po, po. vibracioni okej. i zonit. Që me ditë unë e din tjera ku me ku me... E ku është qartë më jashtë? Në javës tjetër do Unë isha pas shumë qef Fundjavë, vllavi madh. si i bie, ha? Më na Fundjavë, është sfida ma shumë se që ajo Do me vu kërkoj më ndonjë tepër gjë. më ka pëlqy. Shumë Po, unike, ajo me shumë ka vezë? relaksu. Po, po, shumë Pa, ka e pëlqy. bukur shumë. Shumë ka pëlqy. Unë kur ja kam Si një më lobit, rujti maestro. që ja kam një lobit unë e thash në shej Po respekti. ti u knaqe? Bo. Po, po. Shej respekti, thash, jo për najsen. Kurse ne e kemi respektu prej vërteti njëri tjetrin me maestron. Jo të lu shumë safe, shumë sigurt. Po se pse tha ajo, Gerta thyej mirë vezën. Po dhe, ai ve është. Jo, vetëm që këtu bëre. Po po se te po te punë gjenalt. Këto, Allah, shumë e mirë sfida, shumë unike. Se ko pa kërkon që ka bu një diçka të tillë, as një, një Big Brother, sa kom këqyrë kështu jashtë, kur se kom pa një diçka të tillë, sikur këtu që ke dje. Jo, loja vazhdimisht ka pas shumë interesant që ka ndodhë. Edhe dhoma që ashtu për shembull, që kom pasur unë, krejt po. jashta objektit. E që ajo është, u konë shumë surprizë e madhe. Po, shumë. Unë për veti mu, po më pëlqen se shumë risi si vjetë. Për shembull edhe kjo kuferat kur i kanë djeg, mm. s'u kon asnjëherë ma parë. Edhe s'e kom pa në asnjë format. Mm. Në asnjë format s'e kom pa. Unë personalisht ju. Mm, Kështu që ka plot gjana që pi shoh, A din, që s'i kom pa ma herët, as nuk i kom pa në asnjë format. Edhe shpia, të më thonë, ka pas shumë ndryshime. Dy kat. Jo, shpia është bërë nga e para, duket edhe është super. Unë s'kom pa kërkon dy kat. E, shumë, shumë, shumë. Edhe ngjyrat i ka shumë të mira, edhe ambienti shumë i madh. Shumë mirë. Edhe ngjyrat e qelta. Mm. Është na kishin lënë edhe një hapësirë dikun ku s'është ftohtë me pi cigare. Atë, e thash, na kishin bërë një dhomë për fumatori. Si Ballkani mshel. E me kënë kun, a pin cigare ti? Po. Edhe ti cigare pin? E me kënë qëllu për shembull qatje, ku jem kunën, hiq mos e pas cigare. Ja, ja, të kishin pru. Shumë, nuk është. Muni, a? Po, të kishin pru, a shë qarë Nuk e kam jo, jo, kështu... Unë s'kom pas as bush dhëmve, e lemo diçka më shumë. Që s'ke pas bush S'kom pas mëre. Fush dhëmbëve s'kishe? Jo, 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 s'kom pas unë. Po që s'e ke pse? S'kom pas, se s'kom pas. Unë pas të...